Gjendet i varur në shtëpinë e tij në Huntington në Chester, menaxheri i klubit të futbollit të Walesit Gary Speed. I shylli i Leeds United, Everton, Newcastle dhe Bolton ishte në moshën 42 vjeçare. Policia tha se besohet të jetë një vetvrasje pasi rrethanat e vdekjes nuk janë të dyshimta. Në faqen e internetit të shoqatës së futbollit të Walesit, njoftohet vdekja e menaxherit Speed e shprehen ngushëllimet familjes. Ne kërkojmë që të respektohet privatësia e familjes në këtë kohë të trishtuar, thuhet në njoftim. Mjekët ligjor do t'japin detaje më të hollësishme mbi rrethanat e vdekjes. Speed fitoi 85 kupa për vendin e tij gjatë karrierës 14 vjeçare ndërkombëtare. Ai mori detyrën e menaxherit në dhjetor të vitit 2010, edhe pse kishte vetëm 4 muaj përvojë në këtë fushë. Speed e nisi karrierën me Leeds United, ekip që shprehu ngushëllimet për vdekjen e ish futbollistit.